Institutet i sigurimeve shëqyrore do të njësë këthimin e legve për ishë shtarakët duke filluar nga dita e martë. Vendimi qeverisë përsa se nga një nëntori të gjithë ishë shtarakët që u shmbajtë një pjesë e pensionit u kthehen legët në Duke filluar nga vitit 2010 dheri në 2015-ën, ishë u shmbajtur dheri në 25% e pensionit për shkak të një vendimi të ishë qeverisë Berisha e cila i pali debitor. Shumë e të dyrimeve të kryuar nga rinë logaritja e përfitimeve suplementare të paguara i kthejnë shdo kreditorit të shpalur me këse të barabarta në periudën nëntor 2016, maj 2017, përsa këto në vendimi qeveris. Një ishë është që janë bajdur 30.000 lek, do t'i këthejen leket me 8 këse. Kjo do të thotë se do t'i këthejen shdo muaj 3.700 lek dheri në muajnë maj. Ja rrëth 5.000 ishë është në pension, të cilët nuk do të kënë më, dhe ndaj Institutit të Sigurimeve Shokirore dhe për më tepër ju këthejet e bia që është mbajtur për gjatë këtyre viteve. Si vendimit të qeveris, në total, ishë shtarakve do të këthejnë 369 milion lek, ku 180 milion lek do të jepen për vitin 2016 dhe 189 milion lek për vitin 2017. Dhe në muajnë maj, kjo kategori pensionistës do të marrë të gjitha lekën brapsh me 8 këse. Burime pranisë shës, bëjnë me dije se janë përgatitur lisat e atyre personave të cilve do të kthejnë lekën brapsh.